Jeta në anije është një copës tipike jetëson që priret në heroizmi. Vargu të erojve ushtohet një eroj ri, Fran Due Ivanaj. Detari trim arasi burat në kryet të detyrës, në postin e ti, me timonin e anijes ndërduar me idealin e partis e të poplit në zemër. Nuk kanë lindur akoma as dje dhe as sot ka thënë shoku Enver. Më 15 djetor të vitit 1975, në afërsi të vijës ndarëse detare me ish Jugoslavin, u regjistrua një incident i rënd. Një anije ushtarake Jugoslave hapi zjarë kundër një peshkatoreje shqiptare, duke lënë të vdekur në vend kapitenin e saj, Fran Ivanaj. Incidenti i përgjakur do të kishte patur një fund me më shumë të panjohura, sikur katra siluruesit të dërguar me urgjencë nga baza e Shëngjinit do të ishin përgjigjur me të njëjtën ashpërsi anijes ushtarake Jugoslave. Por kryeministri Mehmet Shehu, në këtë kohë edhe ministri i mbrojtjes, nuk merr përsipër vijimin e aventurës. Katër siluruesit do ta nxirrnin nga shenjestra anijen Jugoslave. Ata do të bënin vetëm shoqërimin në kthim të peshkatorës së larë me gjakun e kapitenit Ivanaj, edhe të shpuar nga predhat e topit të anijes ushtarake të shtetit fqinj. Ditë më pas, Komisione Hetimore Dypalçe do të vërtetonin se anija shqiptare e peshkimit nuk ishte futur në ujrat Jugoslave, edhe se incidenti ishte konsumuar tërsisht në brendësi të ujrave territoriale shqiptare. Përfundimi i hetimeve do të shoqërohej me shumë heshtje, duke mbuluar ngjarjen me më tepër mister. Ajo dukej e pajustifikueshme, pasi nuk kishte element të futjes në ujrat që i përkisnin shtetit fqinj. Po kështu, ngjarja nuk rezultonte të ishte as pasojë ndonjë acarimi politik mes Jugosllavisë së Titos dhe Shqipërisë së Enver Hoxhës. Por çfarë ndodhi në të vërtetë mëngjesin e 15 janarit 1975? Për të pasur një panoramë sa më të qartë, le të përpiqemi ta risjellim edhe një herë ngjarjen. Në një informacion të Ministrisë së Mbrojtjes të datës 21 janar 1976, pra rreth një vit më pas, titulli ka një peshë të veçantë. Ai është formuluar mbi tentativat e një anijeje luftarake jugoslave për të grabitur anijen e peshkimit të Republikës Popullore të Shqipërisë Islam Mustafa dhe vrasjen e kapitenit të saj, shokut Fran Ndue Ivanaj. Anija e peshkimit të portit të Shëngjinit Islam Mustafa ka dalë për të peshkuar në datën 11 dhjetor 1975 në kuadratet 30 dhe 34 dhe duhet të kthehej në port në datën 16 dhjetor 1975. Më datën 15 dhjetor 1975 në orën 6:40 peshkatorja njoftoi me radio ndërmarrjen e peshkimit durrës së Shëngjin se është sulmuar nga një anije luftarake jugoslave dhe se ka qelluar peshkatoren me armë zjarri dhe përpasoi u vra kapiteni i anijes. Në këtë kohë, deti territorial i Shqipërisë me qëllim kontrollin e regjimit të lundrimit ishte ndarë në kuadrate, të cilat peshkatoret duhet t'i respektonin. Siç provohet edhe nga harta, peshkatores Islam Mustafa i ishte dhënë leje të peshkonte në kuadratet 30 dhe 34, që kufizoheshin me kufirin ndarës të ujrave territoriale shqiptare me ato jugoslave. Por le të shohim dëshmitë e disa personazheve të cilët ishin ose u bën më pas pjesë të ngjarjes. Rok Tom Marku, motoristi i peshkareqës, kujton se incidenti kishte ardhur krejt papritur, pasi zona ku po peshkonin kishte qenë një vend i zakonshëm gjuetie për anijet shqiptare të peshkimit. Kishte vardhën kapitan Froni me mujt 4 orë. Ai bashkë me Nikolinin Qabanin, ishin ata në shërbim. Nikolin Qabani na njoftoi ne që ishim të pushua në gjumë, dhe qonjo se ashtu në arë një anije nga nga e Veriut, drejtim anijes tonë. Edhe jena qua na, që ishim të pushua në gjumë, asje dhe anija
rreth rrotull nesh. Ajo tha për të dorëzua. Ne i thame jena nujnat tona e s'kena punë me ju. Kaq ishte puna aty. Mastanena ajo me manëvrimet e sajna u afrua dhe më afër. Përballja me anijen luftarake jugoslave në det, sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Mbrojtjes, ka vazhduar për 47 minuta. Nga pyetjet e dëshmitarve, kyrja e vendit të ngjarjes, kyrja e kufomës, si dhe të dhënat që kanë pikat sinjale vrojtuese bregdetare, rezulton se në orën 6:27, anijes peshkatare Islam Mustafa i afrohet një anije luftarake jugoslave e cila kërkon që të dorëzohet. Kërkesa u bë me projektor, raketa dhe në gjuhën shqipe. Efektivi anijes u mblodh dhe duke qenë i sigurt se ndodheshin ujrat tona territoriale dhe nuk kishin bërë asnjë shkelje ligjore, vendosën të vazhdojnë lundrimin duke u kthyer në drejtim të bregut ton dhe duke manovruar për të mos lejuar hipjen e marinarëve jugoslav në anijen ton. Ja edhe rezultati i goditjeve me top në drejtim të peshkatores shqiptare. Kjo është vrima dalse e predhës në paretin anësor të peshkatores. Sa duket, anija ushtarake jugoslave ishte shumë më e vogël në përmasa. Kjo është vrima hyrse e së njëjtës predh në kabinën e komandimit të peshkatores dhe e njëjta predh që vijoi lëvizjen duke goditur në gjoks e duke i marrë jetën kapitenit Fran Ivanaj të pozicionuar në drejtim të anijes. Ja dhe pasojat e sulmit me të gjitha llojet e armëve dhe copra të predhave të mbledhura në anije nga ekspertët. Anija jugoslave, pasi afrohet në distancën 10 metra, qëllon disa herë me armë zjarri të kalibrit 25 dhe 37 mm, mitralozë të lehtë dhe automatik. Tentativat dhe qitjet me armë zjarri kundër anijes son kanë vazhduar deri në orën 7:20, kur në vendin e ngjarjes shkojnë në ndihmë 4 silurusi i bazës ushtarake detare të Shëngjinit. Anija jugoslave largohet për në portin e Ulqinit. Anija e peshkimit Islam Mustafa është goditur në 9 vende me predha të kalibrit 25 dhe 37 mm dhe me një sasi të madhe plumbash armësh të lehta. Me një herë, Nikolin Qabari ka njëftua drejtoria ka sjell 4 silure, edhe ata i kanë po me radar, edhe janë ndargua atyre ata nga drejtimin e tyre, ikën ata në punë vetë. Na shkuam në porta, edhe u lidhme atyre, erdhen ata shok të punë me të mërëshme, na banë në pyjtje këto gjana që kështi mas reglave. Kemi nejtë ne, ka kënë ora 5 e mjetit që nëdhje e punë, me datën 15 dëtor ka qenë ajo punë, edhe kena nejtë na 2 muaj gati për kontrol, për të verifikua venin se ku ka ndodhur anija. Ndërsa Robert Bali, ish komandanti i bazës ushtarake detare të Shëngjinit, kujton se vartësit e tij, kërkesës për ndihmë të ardhur nga ekuipazhi i peshkatores Islam Mustafa, ishin përgjigjur pa humbur asnjë minutë të vetme, duke mbërritur në kohën e duhur në vendngjarje dhe duke shenjestruar anijen jugoslave. Por se komanda për të hapur zjarr nuk do të mbërrinte kurrë. Reparti kishte një vit, domethënë si bazë, kishte një vit që ishte krijuar. Dhe ishte ngrit grup drejtimi më i kompletuar se çka qenë siç ishte skuadrilema përpara. Dhe një ditë të dhjetorit të 75-s vjen sinjali nga Peshkaregja që po na sulmojnë anije jugoslave. Dhe me njerë më vjen sinjali mua. Unë me njerë japur dhe që të dalin 2-4 asilurus të gachëm, dhe me njerë shkoj në pikën e drejtimit në mbi, që ndodhe mbi malin, mbi rërën e edhur, që njët nga njerës tani. Në kohën që unë bëri atje, marë njoftimin që 4 asilurus e arritën anjen, e vrotojën anjen dhe kërkojnë për të hapur zjarë kundër saj, sepse në këtë kohë kishë ndodhur goditja anjes tonë nga anija jugoslave me top 25 mm.
Në atë kohë, unë lidhe me Ministrinë e Mbrojtjes, që Ministrinë e Mbrojtja në atë kohë ishte me MCO, i kërkoj, i raportoj, sepse anijet e kanë kapër dhe janë në distancë për shashme për qitje, kërkojnë leje për qitje, dhe aji më ka thënë që nuk dashu pa urdhin tim, sepse unë da marrë urdhën nga komandi për gjeshëm.